حاشاك يا حبيب الله حاشاك. Fillimisht lutem Zotin e Madhërisht që na ban për atyre që than Kur'an dhe fjalët e tij janë të vërteta. Tha se do të vjen një ditë ku unë do t'i drejtoj njerëzit drejt botës përjetshme. Pra ajetet që lexoi Hafizi, Allah e shpërbleft, na çojnë botën tjetër, sepse Allahu xhere xhelalu tha do të vjen një ditë ku do t'ju them njerëzve hynin e xhennet për gjithmonë. Dhe do të vjen po e njëjta ditë ku do t'i them disa njerëzve tjerë hynin e xhehenem për gjithmonë, Allahu na ruaj. Allahu na bëf për banorëve të xhennetit dhe inshallah kurs na mundson me pa xhenemin. Të ndëruar vëllezër, na dhe sot do t'i themi disa fjalë për këtë azim me vepra që duhet mi bëj për Allahun xhele xhelal. Me pastru njetin me Zotin e Madhrishu. Sepse çdo vepër e cila bën njetin se bote, në qofë se prishit raporti me Zotit dhe njeriut, ajo vepër përfundon njetin se bote sa do që tjetë e madhë dhe e mirë. Pra nuk shpërblejën botën tjetër. E prej mësimeve të islamit është se mëson njeriun me mendu dhe për te botës tjetër. Pra me bani vepër me gjetë edhe mas të dekshë. Sepse ka shumë prej njerëz që veprojnë mirë në jetën e kësaj bote, por nuk e bajnë për Allahun Azza wa Xal, vepra e tij përfundon atë ditë kur përfundon jeta e tij. Pra shpërblimi nuk jepet për Allahun në botën tjetër. Kurse ata të cilët i bajnë veprat për Zotin e Madhërisht, shpërblimi asaj vepre nuk përfundon me vdekje, por vazhdon sa të jetë kjo botë gjallë deri në ditën ku njeriu të llogaritet para Zotit të Madhërisht. Dhe natyrisht të shpërblehet para Zotit Madhrishëm. Pra çdo gjë që të më bën jetën kësaj bote, me rregullu raportin me Zotin e Madhrishëm, e pastaj mos e pas frikë as problem, se Allahu xhalla xhelalu shpërblen shumë dhe i do ata të cilët bëjnë vepra të mira në jetën kësaj bote. Por ata të ndëruar vëllezër, Zoti Madhrishëm e ka siguruar njeriu me një ajet në Kur'an. E ka siguruar se çdo gjë që bën në jetën e kësaj bote, sa do që të jetë e vogël, sa do që të jetë e mëshëft, qoftë vepër e mirë apo e keqe, Allahu xhele xhelalu ka më të ruajtur atë vepër. Sepse ka më të ruajtur momenti më llogarit për atë vepër. Por ata ndëgjojnë në jetën e kësaj bote njerëz të cilët për shembull ankohen se veprat e mira nuk po ja njeh dikush. Për shembull thotë kam bë mirë, po askush s'ma din të mirën. Mos u ban marak se ai cili ka më të dhënë shpërblimin, ai e njeh veprën tënde. Është Zoti i Madhërisht ai cili shpërblen. Pa e rëndësishme është me mu bindë se çka do që këtë bën jetën se bote. Ajo vepër është rujtë, se Allahu tha në Kur'an, veprat e njerëzve në emanet në dorën tem. Kur të vinë ditën e gjykimit, unë ja kthej emanetin, po ja kthej emanetin shumë fish. Pra e shpërblej, sa do që tjetë e vogël vepra, por është për Zotin e Madhërisht, e shpërblej me të mirat botës jetën. Pra mos u ban marak se çdo gjë që bën jetën se bote, ma dje dhe prej mendimeve të mira që ki për njeriun, për shoqërien, për familjen, për shtetin, për rrethin, edhe që ato mendime që askusht nuk ti din, ti ka regjistru Allahu Xhele Xhelalu dhe për to shpërblejesh nesër në botën tjetër. Por ata sa ishte gjallë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe njerëzit e asaj kohe, sepse ato kanë qenë njerëz sikur ne, e sidomos në fillet e para të islamit, u ankojshin te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se po bajnë punë të mira, po shoqëria nuk pja njeh punë. U ankojshin te pejgamberi dhe thoshin se ne po bajnë punë të mira, po s'po njeh kurkush, ose ne jemi shumë njerëz të mirë, po shoqëria nuk po na trajton si të mirë kështu me radhë. A e dini çka ndodhi të ndëruar? Zbretën një grumull i madh i ajeteve, po ne po e filloj me një përgjigje ndaj Zotit Madhrishëm. Çka tha Allahu xhere xhelalu? I tha pejgamberit: "Wa qul i'malu." Tha pejgamberi: "Thuju, veproni." Çka me vepru? Veproni tha punë të mira. Pse? Tha sepse fesera Allahu amalekum. Tha Allahu ti pa punë të juve. Wa rasuluhu, edhe pejgamberi kam i pa. Wal mu'minun, edhe njerëz kanë më ti pa punë të tua. Herë dhe po vonë. Po më rëndësishmja tha Allahu Azza wa Jalla,
o asa të raduna ila alimil gajb, fa ju keni më këthyjt e Zotin Madrishu, ta i cili din në olësi pun të juve, o shahade dhe njeh mirë dëshmin, a i thot kom i manë përgjësi juve. Pra kur mos mendo që ke bani vepër në jetën kësaj bote, e Allahu Xhelle Xhelalu e ka fshinjë atë vepër ose ka haruar atë vepër. Qoftë e mira apo e keqe. Madje Allahu thon Kur'an, kanë më shpërblyer njerëzit dhe kanë më ndeshku njerëzit edhe për një vepër të vogël sa një pjesë e vogël e atomit. Edhe për këtë kanë marrë dëshmi para Zotit të Madhrishëm dhe Allahu Xhelle Xhelalu pra më shpërblyer apo më ndeshku njeriu. Pra të ndëruar vëllezër, duhet me bëvë vepra për hir të Allahut Azza wa Jall. Edhe në qoftë se shoqëria është kundra teje, edhe në qoftë se veprat e tua zhvlerësohen prej njerëzve, edhe në qoftë se reputacioni yt zhvlerësohen syt njerëzve, me rëndësi është i merujt lidhshmërinë me Zotin e Madhrishëm dhe merujt kontinuitetin e punëve të mira dhe mos u bën marak se vjen i ditë ku ke me pa rezultatin e punëve tua, sepse Allahu ka bë ben Kur'an që nuk e qoj poshtë njësën as kujtë. Kur mos mendo se Allahu Xhelle Xhelalu ka më tash vlerësu njërësën tane. Ka me ta një ditë ke me pa punën tane. Ka me ta një ditë një të se bote. Ke me i korë frytët e punës tane, por ke me i korë frytët e punës tane edhe atë ditë ku delë për Allahu Xhelle Xhelalu. Pra besimtari ka kujdes me rujtë raportin me Zotin. Edhe veprat me i ba për Zotin e Madhrishëm dhe me konsultu fjallën Allahot, libin Allahot, se a ban apo nuk ban me i ban ato vepra. Dhe onë po e dëshmoj me një ngjarje mes njanit prej njerëzve të mdhaj që ka hi një histori, me njanin prej sahabët për nga mberit, sallallahu alaihi wasallam. Ata që kanë lexuar një histori islame, është një personalitet kontraverz, i kanë thonë djetartë, është haxhaxhi. Haxhaxh bin Yusuf al-Thaqafi ka qenë një njeri që ka bërë shumë punë të mira, por çuditërisht ka bërë dhe shumë këshia. Për shembull, ka një herë të ndëruar vëllezër, dy gjana të kundërta nuk bën mi bë muslimani, nuk shkojnë bashk. Për shembull, uji edhe zjarmi s'mund me mbijetu bashk. Njani ka me dominu tjetrin. O uji ka me shuk zjarmin, o zjarmi ka me kanë i fuqishëm dhe ka me tret ujin. Në jetën e kësaj bote, në Islam, janë disa gjana që shkojnë bashk. Nuk shkojnë bashk. Për shembull, me kanë musliman edhe me kanë vrasës, nuk shkojnë bashk të dyja. Me kanë musliman dhe me kanë alkoolist, shkojnë bashk. Haxhaxhi ka qenë një figurë kontraverze. Ka bërë shumë punë të mëdha ja në kohën e vet. Sepse ka qenë veli, ka qenë i emrun prej khalifës Abdul Melik bin Mervani, në atë kohë kur muslimanë diskutojshin me Persinë, diskutojshin me Romakët, për me dominu botën. Mi po kjo haxhaxhi ka bërë vepra të këqija. Kjo ka vrarë njerëz. Për marrë në pushtet ka eliminu njerëz. Edhe ka qenë shumë i vrashtë. Me dy fjale ka mbyt njerën. Në ditë për ditëve, takohet rastësisht me njanin prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ai ka qenë i dijshëm, e sahabi ja lexon krye këtij se kush është haxhaxhi. Thot, ku je të shku ti o njeri? Haxhaxhi thot, jam të shku me lyp krenarin. Kështu i përgjigjet. Ky thot, o filan, po sa njeri para teje ka lyp krenarin dhe s'unë ka marr kurr? Thot, edhe ti ke me shku si tjertë. Kuj a këthen haxhaxhi, thot, jo, thot ato s'janë kanë si unë. Thot, unë jam haxhaxh, ku t'jam syu a ri? Mire, kja që më ri, histori e gatë. Mas një kohë të ndëruar vëzër, kuj për një me arriti haxhaxhi. Erë në pushtetës, rëzoj për andorit në ndryshme, bani pun të mdhaja, po nënën tjetër pun të qia. Kur erë momenti me i dhanë fund më jetës ti për keqë, e mbyti njanin prej sahabëve të pejgamberit që ishte më i dijshëm në kohën e vet. Sa'id ibn Jubair. Ky bashkë i ka takuar tabinëve. E mbyti haxhaxhi këta. Dhe ky Sa'id ibn Jubairi përballë ti dialogi ti me haxhaxhin tha, o haxhaxh, unë kam thavesh një lutje te Zoti. Sa haxhaxhi tha, lutu se mor fund jeta jote. Thavesh një lutje kam. Tha haxhaxh, te Zoti. Hë?
Tha po e lutja Allahun Azza wa Jall që mas meje, kur mos më ta mundsu Allahu mati mja hek kryu dikujna. Edhe ja hekin kryut këti Saidit, momenti ku ja hekin kryut, Haxhaxhi çmendet. Lun, sepse zënë ema e kujt, e këti djetarit mëdhë. Dhe qashtu i smut, Haxhaxhi thot qalëm në Medine, te vori pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Tu e që rrugës të ndëruar vlezër, e takon njënin prej sahabëve. Dhe ky sahabë e dinte se Haxhaxhi është me një madh e gjithçka. Me ata që bisedojnë fillim. Dhe o Haxhaxhi, ku je të shkuat aty? Them të shkuat në Medinë. Te pejgamberi, te varri i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tha kam një pyetje o Haxhaxhi. Tham ke pastan para 2-13 vite se jam të lyp krenarin. A e ke gjetë krenarin? A më ne more botën me veti? Ky tha jo. Tha ndëgjosha për tha mu Haxhaxhi. Krejt që ato shaj ke myti. Një ka një i ke qunë gjenet. A ma vetë vetën e ke qunë gjenet. Edhe ato që i ke qunë gjenet mos nin kush jeti. Sepse në gjenet ka njët lumëtur. A ti e ke qunë me gjakun i tyre vetë vetën ta në gjenet. Haxhaxhi dhe o filan. O ti sahabi për nga merit. Po tha unë e kam edhe punë të mira që shpresoj se Zoti madhërishëm komi më llogarit në ahiret. Tha kam punë të mira. E tha nuk e nit atë që kam punë të mira. Ky sahabi përgjigjet o Haxhaxhi. Lajmi i të vdekurit vjen më shpejt se sa i atij që lind. Dashim i thon se e keqja përhapet më shumë dhe peshon më keq në kanar se sa e mira. Atëra Haxhaxhi tha, ka rrugë dalje për mu? Tha jo. Sepse ke marrë me veti gjak njerëzve. Ke marrë me veti gjithë shka. Tha, po na apet kam punë të mira. Sahabi i përgjigjë thot, mos u ban marak se edhe punë të mira, edhe të këshia komiti logarit, a i cilit njeh ty më mirë se çdo kush tjetër. Allahu Xhelel Xhelaluhu. Tha dhe ai ka thonë Kur'an se una ditë gjikoj me drejtësi. Në pa që ba mirë, pa që ba mirë, sa një grimë që atomit, edhe që ata kime gjetë para Allahun kanarë, po në pa që ba në keqë, sa një grimë që atomit, edhe që ata kime gjetë në kanarë dhe kime u përplasë para Allahun Xhelel Xhelaluhu, kime u përplasë gjenem, dhe Haxhaxhi të ndëruar vëllezër, vdes prej një smundje psiqike, dhe ja thot këto fjalë tina sahabit, thot vallahi me madhon mundësin Allahu Azza wa Jall. Me ju këthy tha jetës prej filimit, ato e në shojnë, e din. Me më pasdan tha Allahu Azza wa Jall mundësin, me filu tha jetën prej filimit, vallahi tha kur si kësha ban gabimit. Edhe gjdo dhe për që kësha ban për Zotin e madrishum. Po Allahu ka thonë Kur'an të ndëruar vlezër, se Allahu nuk ja mundëson kërkuj me u këthy më njetën se bote, me përmisu gabimin e vetë. Momenti kur del për kësaj bote, mshelet ma gjirë logaria për ty, as kush ma nuk i ndryshon shifra që i ke shkru vetë, as kush të një përmison gabimin që i ke shkru vetë, por aje liber del para Zotit madrishum, dhe shumë e shumë njerëz, që ka thonë Allahu në Kur'an, kur të vinë në ditën e gjykimit, kanë mi thonë Zotit madrishum, na kthe vetëm një qast, njetën se bote, vetëm një minut, që të pendomi për të kaluarën ton, dhe të japmi besën ty o Zot, se sa të najlen këtë jetë, këna me ba vepra veç për ty, dhe këna mi regullu punt, ashtu që ke thonë ti, për Allahu Azza wa Jalla tilke emani juhum, kjo është shpresë e tyre, që kur njetë nuk realizohet, pra të ndëruar vëllëzër, është rëndësishme me i ba veprat për Allahu Azza wa Jalla, është rëndësishme i korrigju veprat e tona, sepse një ditë do të japim llogari para Allahut, e atë ditë s'na bëjnë dobi ato që shkojnë në xhenet, edhe nuk do t'i bëjnë dobi as dam në çoftë na him xhenem, sepse secili fundit llogaritet me veprat veta dhe shpërblehet për veprat e veta. Walhamdulillahi rabbil alamin.